mund të ketë patur urdhër nga lart për të qelluar nga garda. Tani dhe familia ndjen pse një lloj përgjegjësie për organizimin e asaj procese. Familia Nika pretendon që ka një audio regjistrim të ri që vërteton që është dhënë urdhër për të qelluar. Zëri besoi duhet të jetë i dallueshëm, i kujt është? I kujt është sipas jush? Nuk e di, nuk e kam parë, prandaj po i. Unë nuk e di, po që çfarë dyshohet? Besoj se është një gjë që e verifikueshme nga po ajo sepse mjafton të pyesësh ata që kanë qenë në gardë dhe ta dëgjojnë vitën të thonë që është zëri filanit, më kupton? Është fare thjesht. Plus që ata kanë identifikim për shkak të, po themi numrash, nuk e di çfarë kanë përdorur atë ditë si kod komunikimi. Që janë shumë gjëra për të, ndërsa për sa i përket organizimit të protestës, unë mendoj që kjo është një përpjekje, nuk po them tani qesharake, po është shumë banale për ta përdorur në mënyrë që të balancosh politikisht ngjarjen. Tani protestat, të cilat shpesh herë kanë kaluar atë që quhet, po themi normalitet proteste, ka patur pa fund. Besoj ju e mbani më në 2016 në protestat e PD-s. Në fakt Zoti Basha ka bërë protesta shumë agresive, shumë të egra. Po. Dhe nuk është normal ndonjëherë, ndonjëherë tim për organizatorët. Problemi është si reagoi shteti. Pra, shteti reagoi edhe në 2016-ën me këto lotësjellset, me taktikat e ndryshme të policisë apo dhe të gardës. Dhe ne kemi 21 janari që është komplet kretë ndryshe, e kupton? Unë për shembull nuk do ta kisha besuar kur që ato krismat e armëve ishin me duke përdor plumba të vërtet. Gjithmonë mendoja duhet të jenë fishek manovra. Siç themin ne ose fishek zhurme, mësimor. Asnjëherë nuk do ta kisha besuar që mund të qëllonin direkt mbi turm. Dhe momentin në cilin është qëlluar nuk ka lidhje fare me ndonjë, po themi, situatë sulmi mbi objektin. Bile mua më kujtohet, për para se ndodhte kjo, kur protestusit arritën të kangjëllat, mbaj mend që hypën të kangjëllat dhe thoshin fitore, fitore. Do mëndë që kjo ishte... Në të firë me kurizm nga kryeministria. Mbaroj, e quani fitore atë që mbritën deri atje.